Ne brezion, o e kam thënë shumë emisione, po mirë më ne që kemi rrit, kemi këto që kemi sot. Ne kemi një mushim zakonshëm. Dhe doktoresha ka shumë drejt, është një furi, ekspansioni, i njerëzve pandërgjeshëm, të cilët fatkesisht, shumica e njerëzve që aplikojnë fast foodet, që ju ta kuptoni, fast foodi është një, ose mënyrët atyre që bëjnë to, ato, kinë galerit aty mërë në ato, është vaj 4-5, dhe në vajrat të cilët kanë me qindra mirë mikrobe. Vajrat e 20, se po ti ka 4-5. Që që, unë mendoj që ushimi është baza e njeriut dhe stërvitja. Kjo jap një shembull. Në vitin 2000, kur unë praktikisa një nga smurit më të rezishme të kombit tonë, që është politika, e praktikisa me shumë kënaqësi dhe fillohet vrapoj. Dhe kur fillohet vrapoj, shikoja që nuk bijan peshë. Sepse unë kur kthesha nga vrapimi, që kemi vrapu bashkë, unë hasha gjithë mbeturinit e darkës. Dhe kështu që unë gjela po aty, u detyrova, bëra një teknologji ushimi vetë, që mbështetesh ke largë bukës të tepërt, largë ndyrnave, aplikoshin sallatat e frutave mbas vrapimit gjithmonë kisha vrapu 3-4 orë. Domethënë desha dalë kjo gjë. Ushimi është bazë. Sot fatkesisht nuk takon mua edhe doktoresha tha, Shqipëria është një pikpyetje të madhe. Është fatkesisht që ata që janë ekspertë nuk vrapojnë, nuk meditojnë, nuk flasin për ushimet. Janë dhe mëkatar. Absolutisht. Janë dhe mëkatar, të cilët le të zgjidhi o Zoti ose ata që merr me mëkat. Kam dëgjuar shpesh që thuaj se janë 70% ushqim dhe 30% aktivitet fizik. Kjo është balanca që duhet ruajtur. Kështu që nëse ti bën aktivitetin fizik, po lë pas dore këtë 70% që në ushqimin, pastaj nuk ke për të pasur rezultate. Ta shpjegojmë që ti që ta pëlqen njerëzve, unë kam arritur, jo lavdin, se kam lavdin. Unë kam arritur qëllimin tim. Edhe në qofë se hiki nga kjo botë, do të nëkujtoj njerëz dhe i sotiri, kaq. Që ishtë thonë aji, po tem, Sander Prose, bi fjallat, po mori një aktor, ose Bendernikat. Ta që i problemi është, kur bëja servitë unë, ku këthesha, nuk bijan peshë, isha 92 kg. Atëherë i thrita menis, i kësha do në këto duane alkoholin gjitha, ose i përdoshëm atëherën, bashi, dhe kur fillohë ma servitës, unë regulohë ushqimin. Dhe filloj trajektore, se kontrolosha peshosha çdo ditë. Filloj trajektore tramës peshës, domethënë un bija në servitje 2 kg dhe merja gjatë ditës 1 kg 800 gram. Domthonë 200 gram shkoshin anë. Duke ngrënë ushim shumë gjelte po aty. Trupi i njeriu është një barku, është një rezervuar i madh që mbledh të gjithë llojet e karburanteve. Dhe aty dalin dhumbrat dhe trupi krijon dy lloje dhjamrash, dhjamën e bardhë, dhjamën e verdhë. Dhjamë i bardhë, doktoresha e di, eliminohet me luftë, me punë. Dhjami i verdh nuk ka tigan që e djeg. Dhjami i verdh është dhjami organeve, është ai më i thelli që ne në fakt aty shpallim luftë. Dhe është më problematiku. Dhe është padyshim më problematiku. E kuptoni ju se çfarë intonacione kemi ne me doktoreshën? Që unë jam doktor, unë jam një njeriu thjesht. Absolutisht, po ke studiuar me ushqimin. Edhe ushqimi dhe nëse bota ka pasur armikun e përgjithshëm gjithë popujve që ka kënaqur kon John Holiday. Me pianot të rama kom, Duani ka qenë armiku më i mirë sot. Ushqimi, obeziteti është armiku më i madh i gjithë popujve në botë.